Mirëmëngjes dhe mirë se vini në Breaking. Do të jemi bashkë deri në orën 12 të mesditës si çdo ditë për të përcjellë të gjitha lajmet dhe zhvillimet nga vendi, rajoni dhe bota. Do ta nisim me lindjen e mesme, duket se situata është vërtet e tensionuar atje pavarësisht ndërhyrjes së ndërkombëtarëve. Për të diskutuar rreth zhvillimeve në lindjen e mesme, por jo vetëm, gjithashtu edhe rreth zhvillimeve të fundit në Kosovë, unë kam të ftuar në një lidhje direkte profesor Mustaf Bajramin, teolog i njohur. Mirëmëngjes profesor, mirë se vjen në Breaking. Mirëmëngjesi, ju faleminderit për ftesën. Faleminderit ju që jeni gjithmonë pjesë e emisionit. Do ta nisim më një herë me lindjen e mesme. Duket se situata është vërtet kaotike në atë rajon. Ka sulme të Iranit mbi pozicione izraelite në rajon, gjithashtu ka dhe sulme të Pakistanit mbi ato iraniane. Çfarë i bën të jenë në armisi Pakistanin dhe Iranin dhe çfarë lidhje kanë këto sulme në Gaza? Në fakt, pra, çfarë lidhje ka këto konfrontime, le të themi, me sulmet në Gaza? Patjetër. Në fakt, kjo pyetje juaja disi në mënyrë intuitive e imponon pyetjen tjetër që është mjaft interesante, sepse shëbat dhe vendet perëndimore, bota në përgjithësi, friksohet nga përhapja e ndonjë lufte të madhe në lindje të mesme, sa herë që shpërthen ndonjë konflikt atje. Përgjegja është e thjeshtë, për shkak se shtetet e lindjes së mesme, më përtej Iranit, Pakistani, Afganistani, mbase India, mbase vendet e Kavkazit dhe vendet e Azis qendrore përtej Kaspikut, ashtu janë të konfiguruara, kufijtë e tyre ashtu janë të ndjeshme, sa që vërtet konsiderohen bomba të kurdisura të cilat mund të shpërthejnë ore qast. Unë përveç Gazës, e cila tani ka shkaktuar një aversion apo një ndjeshmëri, një gjendje kaotike, jo vetëm në rajon, por një friksim të theksueshëm në gjithë botën, përveç regionit të Gazës dhe Palestines, unë e konsideroj regionin në mes të Iranit, Afganistanit dhe Pakistanit deri në Indi atje, më duket ju dispononi me një hartë që jam kam dërguar. Po, do t'i shohim në këto momente, regjia do t'na i mundsoj, po. Kjo zonë konsiderohet zona më e rrezikshme në planetën e tokës. Përse? Për shkak se është në kufi me Iranin, një shtet që konsiderohet të jetë armiqësor për interesat perëndimore në rajon, shtet që është në kufi me Afganistanin, Afganistani pastaj me Pakistanin dhe Iranit gjithashtu, dhe Pakistani më tutje me Indien. Çka e bën këtë zonë të rrezikshme? E bën posedimi i bombave atomike, të cilat i posedon Pakistani dhe India, dhe të cilat vende janë furnizuar me armë bërthamore nga Shëbat, Britania dhe Franca për të ruajtur një ekuilibër geostrategjik në rajon. Pse them kështu? Sepse përderisa Bashkimi Sovjetik më parë e më pastaj Rusia e kishte furnizuar dhe ndihmuar me bomba atomike, në prodhimin e bombave atomike dhe hidrogenike Kinën, Shëbaja me njëherë pas kësaj e furnizon Indin si një vend konkurent ndaj Kinës apo kundër ekspansionizmit Kinës në rajon dhe në botë. Posa të bëhet India me armë bërthamore, në të njëjtën kohë, pas pak vitesh, ndihmohet Pakistanit që ti posedoj armët bërthamore dhe në ndërko ndalohet Irani që ti posedoj ato,
përshkak se konsiderohet një armik potencial për interesat si stash perëndimore në rajon. Do me thënë, sot Pakistani, profesor, që të jemi të qartë, sot Pakistani është rrezik potencial për Iranin? Pakistani është rrezik potencial për Iranin, apo më mirë të themi, Irani është rrezik potencial për Pakistanin, për shkak se Pakistani është në miqësi strategjike edhe me Shëbat, me botën perëndimore dhe në të njëjtën kohë edhe me Turqinë. Zona ku është, ku quhet ajo Belushistan, që është në jug lindje të Iranit, si që shohim edhe në hartë, po. Pink, pembe, është zonë që kap kufit brenda Iranit, pastaj është në Pakistan, populli Belush, dhe është në Afganistan. Problemet më të mëdhaja Shëbave në përmes rezistencës afgane gjatë luftës 20 vjeqare amerikano-afganeze i kanë shkaktuar ose e ka shkaktuar populata Belushe, e cila është sunnite, që mbështetet në një mënyrë nga Pakistani kundër Iranit, dhe që Irani e konsideron popullat potencialisht të rrezikshme për interesat e saj, njëjtë kështu siç Irani e sheh një rrezik potencial për të ardhmen popullatën 20 milionçe azere të Azerbejxhanit që është në veri të Irakut. Pra Irani, si nga veriu, si nga juglindja dhe si nga jug perëndimi që është në kufite kanali i Hormuzit, që lidhet me deti Andej, në të tri anët Irani e sheh veten, apo më mirë të themi, i ka zona të tendosura që her pas here nga vendet e jashtme, e sidomos sunnite, janë përdorur këto zona për ta shkundur regjimin e Homeinit, sidomos pas ardhjes së Homeinit në pushtet. Dhe të gjitha këto, të gjitha këto fakte që ju sapo renditët, profesor, që ndikim ka në me sulmet në Gaza, pra silikon, po. Patjetër. Tani lufta në Gaza, përveç që ka shpërfaqur shumë momente interesante të ndërthurjes e interesave të mëdha botnore në lindjen e mesme, e ka shpërfaqur edhe influencën e fuqishme iraniane në lindjet e mesme.